Ministri i Punës dhe Politikës Sociale, Gjoko Velkovski, njoftoi se 3200 punonjësve të Universitetit Qen Kirili dhe Metodi do t'ju rriten pagat. Ky është rezultati i takimit të sotëm të ministrit Velkovski me rektoren e Universitetit, Biljana Angelova, dhe përfaqësues të sindikatës. Nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale bëjnë të ditur se në mbledhje është marrë vendim për njohjen e marrëveshjes kolektive individuale të Universitetit, e me këtë edhe rritje të pagave të tyre. Ftoj Ministrinë përkatëse, Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës dhe Ministrinë e Financave që të gjejnë një zgjidhje të shpejtë për njohjen e marrëveshjes kolektive dhe rritjen e pagave të punonjësve të universitetit. Në lidhje me kompetencën e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, Ministria njofton opinionin se bëhet fjalë për marrëveshje kolektive individuale, për të cilën nënshkruesit në pajtim me nenin 231, paragrafi 3 të Ligjit për Marrëdhëniet e Punës, kanë detyrim që të njoftojnë Ministrinë për nënshkrimin e saj, që në këtë rast edhe është bërë. Meqense nënshkruesit e marrëveshjes kolektive të lidhur ndërmjet Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Universitetit Qen Kirili dhe Metodi kanë vepruar në përputhje me dispozitat e ligjit, në lidhje me këtë lloj marrëveshje, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale konsideron se nuk ka asnjë pengesë ligjore në aspektin e zbatimit të saj dhe më tej për veprim.